Origjeri me kajt to që ka ndohë dhe i sot, se nationalizm a shqiptare o shket me dy kom, a nuk ka në dyt, anarkio, e thonë demokraci, po demokraci nuk ka. E tash, na e jemi një dy zjarëve, se një Shqipëri që është atje, dhe Shqipëria për ju vërë ka. Atje kanë komunistat në dorë, ka kanë komunistat në dorë. Këto, vazhdimësi e diktaturës komuniste, virusi i komunizmit nuk përshërohet të nga shqiptarë. Jemi të mashtrohet nga, se është një sentenc latine, errare o humanum est perseverare diabolicum. Është të mërshme njëri me ka bua e o humanë është me ka bua. Po me mujtë kom, qëndrimin e ka bua, është shumë gabim edhe është fatale për vire. E sot, koha o orë, ne hap kualitativ që thot, që kjo qështu që shpërshofune, se gati është vetë vetë ju ka e hangë ta vetë vetër. E na, me që to, me që t'jamur, me që to bali komtar, o ka pri popën të ljufta, edhe nacionalizma shqiptare o kone e pastër së kullodit, një po bolshevizmi, rësët, shqiptare nga bun, u lidhen me rësët, u lidhen me kliken ti të Rankovic e tirë. Ata kanë pas planet e mshefta, këta bërbrisht besohën kësana, edhe kinë se këta epin një ri, slavi nuk epin një ri, slavi të shkjef, ta si medon, ta hup emni, edhe me qinde e mija patriot shqiptar janë vrahë për komunistare. E tash, kjo bodi komtarë, për shumë, me 13 prill 1939, me të hatë frashe e ka bo himje. Thot, erdhe koha e shqiptarë. Shqiptarë për Shqipërinë. Gjithë se bashku në bodi komtarë, tim e flakë për liri. E thret gjaku i vlezreve që përshkon rëke, zëri i dëshmorve që flasin e lejë. Për këtë flamur të bekuar, gjithë shqiptarët padave, kanë një bes e nbetuar, me i ratë huj më tërbir. Ku do flitet gjuhet parve, bi Shqiponja është neve jim, është Shqipëria e shqiptarëve, e kërkojnë e do të kemë. Vla me pushkë me Shqipën bërë, bi shkembin që e urejnë në brinë, do të liftojnë sa të jemi gjatë të hujnë tokën e vërë që tajnë nuk rrënë. Macedonijinë, komunizmi e fëmënë, bolshevizmi. Greqinë e ka përmuë Evropa në shekullin e 14 s'ka pasë Greqinë heqë. Këtë troje tona e në të rëbërora, toka tona të rëbërë për slavëve. Ta është kanë gjithë agatë për shqiptarëve, si në Macedoni, si këto punëtorë që punojnë me forcu Macedoninë, me forcu Sërbinë, edhe me shkenë me dy komë kombin tonë. Kërkoj fare se nështë apo i dhe pak tjetë të kërkoj. Betëm nëzda. Që ka është po atëme, fare më një. Faleminderit Mat Ibrahim, sohet më dëgjojmë ty ne t'i nep energji. Dhe në ndihemi krenor që t'kemi. A mund t'a shpallim komandant balin? Jo, jo, si se pranda në të kërë. Se pranda. Kisha t'asht...